Përshëndetje shikues të Radio Televizionit të Kosovës dhe mirë se erdhët në edicionin më të ri të emisionit Fjalë e Tinguj, i cili, në fakt, këtë herë do të jetë pikërisht ashtu Fjalë e Tinguj, sepse do të vëmë në pa Fjalë e Tinguj që na ndroi koncerti Tas Bardi Fytyrën, që ishte një bashkëbisedim në mes të artistes dhe publikut, po ashtu edhe këngës. Për të biseduar më tepër për rjedhën dhe fillimin e këtij edicioni, kam të ftuar Ardian Pajaziti nga gazeta e parë online për kultur Kult Plus, e cila është edhe organizatore e këtij eventi. Përshëndetje. Përshëndetje. 6 edicione të suksesshme të projektit Tas Bardi Fytyrën, i cili sjell tek ne artist të njohur nga skenat botërore, siç është edicioni që u mbajt sonte në Prishtinë me sopranon Elvinita Kajtazi. Cilat ishin sfidat për të vënë në skenë këtë koncert? Në fakt, Tas Bardi Fytyrën është i veçantë pikrisht për këtë fakt se sjellëm figurat më të rëndësishme të kombit tonë shqiptar që i kemi anë këndë botës. Kësaj radhe patëm fatin ta sjellëm Elbenitën prej teatrove që së fundi do të sapo performojnë Dresden dhe në Londër. Edhe ta sjellësh për aty në skenave prestigjioze, në këto skenat e tona, jo shumë ndoshta të favorshme për artistë të formatit të tillë, po kjo e bën me kuptu që artistët e tillë, do të thotë pavarësisht për asaj sukseseve që i kanë nëpër botë, dojnë me shiu atmosferën audiencës prej nga dhe i kanë rënjet. E vështirë nuk isha me thonë se do të thotë Kult Plus tash i ka kriju ato lidhjet me artistë në të katër anët e botës. Sfida vetme është do të thotë sa muj me u koordinu në data, se Tas Bardi Fytyrën është projekti i vetëm i Kult Plusit që nuk mbahet në asnjë datë të që me pas për vjetorin, se na dikton agenda artistit në fjalë që e sjellim, për faktin se e dim që janë të prenotuar ndoshta për 2 vjet të ardhshme dhe është shumë problem me siguru, po do të thotë jam shumë e lumtur që kësaj here e sollëm Elbenitën, se ata që janë adhurues të këtij zhanri të muzikës e dinë për suksesin shumë të madh të Elbenitës që është duke i treguar nëpër teatro prestigjioze. Tas Bardi Fytyrën me qëllim e ka pas këtë format se jo të gjithë kanë rastin me i taku artistat e tillë, sidomos kur janë jashtë, edhe me një audiencë të tillë, se do të është e pamundur një adhuruese Elbenitës me taku në rrugë edhe me i thonë nëse ka talent ose më jash faq diçka. Pikrisht këto takime i mundsojnë atyre njerëzve që dojnë me i pas nga afër këta njerëz, edhe me i dëgju për sukseset edhe sfida që i kanë pas gjatë rrugëtimit, po është mundësi e mirë që mund me taku edhe personalisht, për faktin se ne gjithmonë do të thot pas koncertit edhe atë bashkëbisedimit, e realizojmë pastaj një takim me artistën në Kulturs Cafe Galeri, që i kemi realizu tash, edhe kanë pas rastin do të marrin autografe nga artistja dhe të shkëmbejnë disa mendime ose disa këshilla, që kjo është një shkollë veti me pas rastin me taku një artist të formatit të tillë. Ose i përket repertuarit, sepse dëgjuam ato perlat më të mira të muzikës shqipe, po patje dhe me motive pikërisht të festave të nëntorit. Ka qenë një bashkëpunim i dysjush dhe artistës? Rezultoj do të të kjo fest që me qenë para 28 nëntorit edhe këngët që jonë hite ose perla shqiptare zakonisht tinglojnë më ndryshe për audiencën tonë. Elbenita do të sukur që e po atë këndoj edhe një këngë gjermane dhe një franceze, po do të pa tjetër që i pat edhe të repertorit tonë që unë mendoj që është ai edhe kontakti maj madhë me audiencën, se ndryshe e ndinë ndoshta një muzikë të huaj, një këngë të huaj, ndryshe e ndinë ato që e kanë përcjellë ndoshta në për vite. Mbrëmja për para publikut në Prishtinë filloj me kujtimet nga fëmiria e Elbenita Kajtazit në vendlindjen e saj në Mitrovicë. Ky është një moment shumë i bukur i jetës tem. Më falni. I kemi këtu publikun me na imbulu këto emocionet që na rjedhin, sepse... Këtë foto nuk e kom ditë që ekziston, edhe para pak kohë ma ka dërgu ai kojshia cilit jëmë kanë të ja që tamlin. Ka pas darsëm, po du mja të rëgu historinë se është shumë
është shumë e bukur si histori, kanë pas darsëm edhe unë isha aty ja dërgu qumshtin, edhe ata kanë ngjizu natyrisht darsëmën me kamera, këtyn herë kanë bu krejt vetë, s'kam porosit dikon. Edhe ky moment është kur më ka zonë të hardhë sokaku të poshtë, me avru qumshtin që javë kumë shitë natyrisht. Edhe para disa kohë, kom qenë kuzhinë të gatu diçka në Hamburg, se gatimin e kom pasion. Edhe për momentin ka bo telefoni e kom ardhe e kom këshyrë, edhe kom fillu atë shumë me qajtë, so Ardioni u të të tha që ka u bo, po nuk kam foto si fëmi, edhe më ka bo shumë për shtypje që s'kemi pas shumë, po kena pas shumë për shumë dashni, edhe me shumë qefe kom qukta të amëllë. Përpos familjes që Elbenit Kajtoazi është mirënjohëse për gjithë mbështetjen dhe i falenderojmë për dashurinë e pakushtzuar bashkëshortit Ardian Halimi, që po ashtu është kompozitor dhe i pari që Eduard Roket në çdo premier operistike. Pjesë e imazheve që u shfaqën në ekranin e madh ishin edhe personalitete që luajtën rol të rëndësishëm në jetën e saj artistike. Paraprakisht unë i thash nanës, ishim duke nejt duke shiku televizor edhe thash nan, kom vendos me lanë. Tha që jetu thonë, thash valla, thash nuk po më doke, nuk po muj ma me u përbol me qëtë stresin, me qëtë barjerat, me qëtë kushte, me gjithë shka. Thash po shkoj po bo në avokate ose t'i shka. Në atë moment, që shpunon puna e Zotit edhe energjis, në atë moment në televizion kishte intervist Ermonela edhe Bledi Fevziu. Ermonela në atë ku debutoj me rolin e Traviatës në Londër. Edhe pe këqyri, pe ngoj, nuk e kisha dëgju si jamën ma herët, unë e kom dëgju vetëm Inva Mullën dhe Sajmir Pirkun, nuk e kom ditë që ekziston Ermonela Jaho. Pe ngoj unë atë intervist, edhe atë shumë pom pom përshtypje, një intervist e qiltër, pa filtra, shumë e sinqert, neve na mungojnë ato intervista. Edhe pom thot nana, tha, pse s'pu i shkru në tha që saj? Tha, kujna mëre? Tipik në shqiptare, a? Po. Tha, qika jam, tha, shkruj gjithsoj, tha, se që kjo, ju kisha shkru dhe disove për para. Okej? Okay? Por ata kom hezitu. Thash, jo, bre, non, thash, se kjo, po kënoj kanë Leondër, thash, Sordani që më përgjigjit kjo mua, din, thash, se besoj. Po, është zotin, tha, shkruj. Okej, okay, e marë telefonin edhe, him Facebook e gjej edhe i shkruj. E kom lënë telefonin mi piano, një piano që prind ma kam blej për ditlindin e 16. E kom lënë mi piano, dhe i sa kom dalë prej dhomës, ajo ma ka këty përgjigjen. Edhe për mu, vetëm përgjigja e sajna. Nga një vajzë vogël me ëndrat të mëdha, Elbenita Kajtoazi u dekorua me titullin Ambasadore Nderi e Republikës së Kosovës me motivacionin për arritje kulmore në muzikën klasike dhe prezantimin e vlerave muzikore shqiptare në skenën ndërkombëtare nga presidentja Vjosa Osmani. Gjatë bisedës po më pyet për dokumentat gjermane. Edhe thash, ta e ke marrë pasaportën e Gjermanisë? Thash, jo, thash se po kërkojnë më mafshit Kosovës. Natyrisht, në Gjermani nëse e merr pasaportën e Gjermanisë, dush me fshi identitetin tënd kosovar. Pra nuk lejohet dy shtetësia. Jo, edhe unë natyrisht që s'pranoj. Unë jam fëmijë luftës, për mua është një tmerr shumë i madh me dhon në shtetësinë e Kosovës. Edhe në bisedë si përpun thot, tha shiko, tha, çka duhet me bo, tha na, për me të mbajt si artiste, pra ndaj e vlerësoj shumë, sepse ne duhet të mësohemi me mbajt artistat që kanë vlerë, duhet dim të mbajmë që me na reprezentu neve, jo shtetet tjera. Edhe unë i pi të regoj procedurën, e kisha një avokati cili po më të regon, tha, nëse shteti jytë të vlerëson edhe të merë si artist të vetin, atëherë asë një shtetë në botë nuk ka drejtë më ta hjek në shtetësin. Edhe kështu kemi orë dërit e titullën. Po që është mësej merituar. Po, unë e falemderoj shumë, besoj edhe e ku meritu. Një duet me Zana Bazin Ramadanin i dha ngrohtësi mbrëmjes me këngën Mallëngjimi, që përcjelli emocione tek publiku. Meq, këtë këngë Kajtoazi e ndjen fort pasi jeton larg vendlindjes. Lashe dola në mërgjë.
Nga teatrot prestigjioze, ajo irdi për të interpretuar këngën që gjithmonë kishte ëndëruar ta këndënte me zërat e bardhë të fëmijëve. E duam lumturin u interpretua në krah me korin e fëmijëve, Ocarina. Karina u prezentu me sopranon Elbinita Kajtoazi. Cilat ishin ato mendimet e para të fëmijëve kur i tregove që do të jenë për krah një artiste kaq të suksesshme që vjen nga skena botërore. Këta sa shkojnë edhe takojnë artist me të vërtetë, secili më mirë se tjetri, edhe kjo i bën ata të ndjehen edhe më mirë dhe më entuziast për të vazhduar tutje rrugën e bukur të muzikës. Me të vërtetë ka qenë një takim kulturor jashtëzakonshëm me Elbinitën, një soprano fantastike e cila me të vërtetë unifikimi i zërit të saj me të fëmijëve, një bashkëpunim edhe si nga ngjyra, edhe aspekti edhe shpirtëror, gjitha këto një kombinim jashtëzakonshëm në mes nesh edhe një, ta themi, thjesht një kujtim që s'do ta harrojnë asnjëherë fëmijët nga mendja. Është motiv për të ardhmen? Pa diskutim. Çdo takim me artistë ndaj, të cilët më të vërtet lënë gjurmë në historinë e muzikës shqiptare, edhe kudo që janë, është motiv edhe një ëndër për secilin fëmijë. Është inspirim. Nga kjo mbrëmje, Elbinita zbuloi edhe sekretin e talentit të saj, që e lidh me vendlindjen Mitrovicën. Nuk mundem pa e cik, sepse Mitrovica është qyteti i talenteve, lindë dhe rritë shumë, por shumë talente ndryshme, pra ndaj besoj që na e kemi këtë efektin e ibrit, e ujet ibrit. Kjo po thu që është arsyeja që Po mendoj kanë herë mendoj që ajo duhet jetë arsyeja se kemi notu shumë si fëmijë nëpër ibër edhe besoj kanë diku diçka. Edhe pse uji është okulli ftohtë. Benita, me të tërna të vlera që i ka posë në fakt që më këmini, se unë këm posë një fakt me e njofë që të vogël, e këmë dëmë tërnë me po këtë talent, ajo që karakterizon Elbinitën është ajo originaliteti që ajo ka, ajo modestia që ka, ajo dashni që nuk e më shrej fast njëherë për vendin e vetë, edhe ajo dëmë të njëtë që është punëtori, është zakonshme u po dhe me tonë këtë sukses, jo veç sonte, po tonë atë sukses që e kom propa vetis. Me gjitha të skena botnore që kej ka pushtu, edhe mas shumë të zemre i rej këtu në vendin e vetë, kështu që unë jam jashtë zakonisht e lumtur për te, fillimisht, edhe jam jashtë zakonisht krenare për të natë sukses. Se ambasador me dëvërtet më të mirë se artistat edhe se Elbinita në këtë ras, se kjo është edhe krye fjale e kësaj mbrëmje, nuk ka. Kështu që jam shumë krenare edhe jam mirënjohëse për gjithë këtë organizim që është bërë. Koncert u vlerësua edhe nga njohës të artit muzikor në Kosovë. Jam shumë e knaqur edhe shumë e lumtur që Elbinita ka pasur mundësi të vi edhe e përgëzoi edhe Ardianën për këtë vërtet për këtë mbrëmje të veçantë. Dhe mundem me ju thonë se vërtet Elbinita është një soprano, është një artiste e cila me aq dinjitet mund të na përfaqësoj kudo në botë, sa që vërtet mund të jemi shumë krenar. Ajo ndonjë ditë kthehet, shpresojmë edhe ne në Kosovë, edhe ta vazhdoj rrugtimin e saj edhe të një pedagogaje, po unë jam shumë e lumtur kur i shoh sukseset e saj, edhe sonte vërtet na ngazlloi edhe na preku me muzikimin edhe artizmin e saj të shkëlqyeshëm. Jemi shumë krenar për punën që e bën, për sukseset që i arrin, edhe kam dëshirë që të jetë me ne sa më shpesh. Elbinitën e kam përcjell prej fillimeve të saja, kur ka qenë fakultet, edhe pikrisht atë kontaktin që përmendi me Dorothy Stone, që kanë qenë në Amerikë përmes
do të thot koncertit që fillimisht u organizua me Dorët Istone dhe me, nga Alberta dhe Sania, ka qenë Chopin Piano Fest Prishtina. E, për post që Dorët i pat mbajt koncert, mbajt edhe masterclass, edhe aty është vrejt talenti Elbenitës, mandej natyrshëm për talentin, për punëtorin, gjindet, si me thonë rruga dhe Elbenita, për me të vërtit ka qenë një luftetare me ngulm, por edhe një punëtore te për e zelshme. Unë e mbajnë me në për koridorit fakultetit duke studiu çdo detaj edhe me pasion, me dashnit ma dhe prandaj jam shumë e lumtën që andrat e saj, disa nga to, ju kanë plëcu e une po du me i bo një premtim do shta publik edhe pse unë nuk jam përgjith se po e di që ka me ndo se ka me ju plëcu edhe andra me këndu në shtëpinë operistike të Kosovës, me që jam në këshillin e operës, e di që po punojmë në drejtim që të jetësohet institucioni, e nga dal edhe ndërtesa, ashtu që endra do t'i plëtsohet. Me zonën Elbenitës jam një para shumë kohës që kur ka qenë një talente në shkollën e ultë muzikës në Mitrovicë, pastaj në shkollën e mesme, edhe ka qenë një talent për cilin flitej, edhe pa dyshim që kur flitet për një talent, dëgjohet për të, edhe kështu kam dëgju edhe unë, edhe pse kam qenë atë periud më njerë pas luftës në Prishtin, po gjithës si ka qenë një zë ishquar që është vequ, edhe ka qenë pjesë e garave të ndryshme, prezantimeve të ndryshme, dhe duke qenë gjithashtu edhe një ndjeshmëri ekstra për gjithë talentet e Mitrovicës që gjithmonë kishim dëshirë të dëgjonim për dikë që vjen nga qyteti, për shkakun nga vendilja ime, natyrisht që fokusi ka qenë më i madh, por sukseset e saj e bën secilin shqiptar të krenohet. Për këtë koncert nga Gjermania erdhi edhe pianistja Camille Lemonnier. A mund të tregosh se si lindi ky bashkëpunim me Elbenita Kajtoazin dhe këtë projekt, Tasbardi Fytyrën? Well, I fell in love with Elbenita. Unë rash në dashuri që në momentin e parë që e takova në Hamburg. Kemi punuar bashkë në operën franceze Manon. Zëri i saj është unik sepse ajo këndon me gjithë zemrën e saj, me gjithë emocionet. Sa herë më fton për koncerte, unë e pranoj me shumë kënaqësi. A mund na tregoni se cili është sekreti i saj? Pse është kaq e suksesshme, meq që punoni bashkë? Është një kombinim në mes të personalitetit, karakterit dhe është se sa shumë punon. Në fakt është njeriu që më së shumti punon që unë e njoh. Çdo herë punon me zemër dhe me kënaqësi. Ajo dëshiron që çdo herë të sjellë energji të mirë dhe optimizëm në botë, dhe ky është sekreti i saj. Sulu këngëtarja Kajtoazi tha se ky koncert erdhi pas angazhimeve në Angli e në Dresden të Gjermanisë. Këtu ndjej unë shumë dashni për publikun edhe e marra dashni, kështu që natyrisht është ndjen shumë e veçantë dhe emocioni pa përshkrueshëm. Keni pas paraqitjet e fundit në 7 vdekjet e Maria Callas në Opera Nacionale Angleze. Mund na treguash më tepër për këtë paraqitje? Është një projekt, një produksion i veçantë, i cili kushtohet 100 vjetorit të lindjes Maria Callas, dhe i cili projekt është krijuar nga Marina Abramovic, një artiste jashtëzakonisht e famshme në gjithë botën, edhe ajo ka zgjedhur që një nga vdekjet e Maria Callas të jem edhe unë. Më ka zgjedhur si këngëtare prej 7 këngëtareve, kemi qenë 7 vdekje, 7 role ndryshme, edhe natyrisht për mua ka qenë një privilegj shumë i madh me e këndu në nder të Maria Callaset. Po, ashtu përmbyllet edhe sezonën tuaj artistike në Dresden të Gjermanisë në kuadër të Operës Nacionale atje. Kjo pastaj pritet të vazhdoj përsëri në janar? Patjetër, unë kthehem tash në dhjetor, sepse sezoni nuk përfundon deri për mua, për këtë sezon nuk përfundon deri në gusht. Kthehem tash në dhjetor ku do të këndoj rolin e Mimis nga Opera La Bohème. Pastaj do të jem në Zvicër, do të jem në Edinburgh të Skotlandës, pastaj do të jem në vende ndryshme që s'mund të më zbulojmë për momentin, po. Duhet të jesh larg vendit tënd me kuptu se sa shumë e don vendin tënd. Duke premtuar se do jetë më shpesh përpara publikut në Kosovë, Elbenita Kajtoazi bëri publike se vitin që vjen do të performojë në Operën e Vjenës, duke realizuar kështu edhe një ëndër.